Shoqata Gjuhëtar Velezh e përbër nga 700 antar në aktivitetet konkurruese në garat e qitjes me pjatel, si në takime zonale dhe ato kombëtare, ka të rreguar nivel të lartë përgatitje, duke u rreshtuar me vendet e para të shoqatave më të mira të vendit. Kështu, kjo shoqat, duke patur një grup qitësish profesionist në garat kombëtare të qitjes me pjatel, 11 herë ka zënë vendin e parë. Në garën e fundit të organizuar për ndërë të antarit të kësaj shoqate, Pjetër Toni, me rastin e 60 vjetorit të lindjes, konkuruan qitësit më të mirë. Sekretari i përgjithshëm i shoqatës në Dueleka jep një panoramim më të qartë rreth këtij aktiviteti zonal dhe arritjeve të kësaj shoqate në garat kombëtare. Kuadrin e aktivitetit të qitjes në pjatel, sot zhvilluam garat e pjatelit për ndërë të një antari shoqatës gjuhëtarve dhe antari ekipit të pjatelistëve, zotit Pjetër Toni. Kupa u emërua në emën të zotit Pjetër Toni. Morën pjesë 36 qitësa. Në këto gara, ne kena pasën vazhdimësi, është gara e dytë me në aktivitit që i bajnë, se para 3 mujsh kishim një kupë tjetër. Sot, në këtë takim, ne shprehem vlerat tona dhe traditën e shoqatës gjuhëtarëve të Lezhë, që në gjitha periullat ka qenë ndër ekipet pretendent për kupë kombëtare. Dhe vitin e kaluar ne ishim kampion kombëtar. Vendin e parë në këtë garë e zuri Bledar Qotaj. Kupën e kësaj gare ja dorëzoi fituesit prefekti i qarkut të Lezhë, Gjokjaku. Ky çmim simbolik shkoi më pas për antarin e shoqatës Pjetër Toni, i cili vuri në dukje se kjo kupë që mban emrin e tij ju takon gjithë antarëve të shoqatës së gjuhëtarëve Lezhë. Faleminderit për organizimin që ka bërë shoqata e Pjatelit me gjithë antarët e vet. Falëndroj ju që erdhe mort pjesë këtu. Për mua kjo kupë është për ju, për gjithë. Sporti i bukur e tërheqës i garave të qitjes me pjatel sa vjen e po masivizohet, ku pjesë e tij gradualisht po bëhen gjithë antarët e shoqatës së gjuhëtarëve Lezhë.